Kyçi të tërë që e takuam sot afër spitalit të Tetovës, pohon se qëndron brenda qendrës Covid ku përkujdeset për familjarët e tij, ndërsa shton se brenda është edhe një person tjetër që po ashtu përkujdeset për një familjar të infektuar. Madje thotë se shumica e pacientëve që janë të shtruar aty kanë nga një të afërm që përkujdeset, ndërsa vazhdon të ketë mungesë të personelit mjekësor. Po trajtimi muj me thonë që është e domethënë diku asnjë farfeja. Domethënë pacientët i ruajnë. Njërë si qejer, personat familjes, shumica, ka do sende që nuk jonë të mira, dhe me thonë nuk bohën, si duhet. Unë i kuptuj doktorat, nuk i mohoj, por edhe ato s'kajnë personale, amo personel duhet kjetë deri sa i folin fjallet, deri sa duhet dikushi të mirët pi familjes teme, dhe me thonë ne veç pojmë për hapje. Ju shralë herë mbrojtje, ka se s'kanë edhe mjetë për t'i ble edhe... Pa qëtër dikush duhet t'i dërgoj shembol. Këtë moment, sot, me 11 shtatore e shtun, a ke njërë mbrenda shka përkujdeset për familjarin? Po, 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 ka njërës, jon krejt. Jo se une, veç shumica jon. Shumica të me thonë krejt përgjithsi jon, 100% personave jon krejt me ndimës familjarë. Autoritetet shëndetësore vazhdojnë të mohojnë këtë gjë. Ndërkaq koordinatori i qendrës Covid, Gëzim Nuredini, thotë se nuk ka informacion se familjarët hyjnë në spital. Ne atë prej jush e kam dëgjuar, edhe shpeshherë më keni përmendur edhe më parë, edhe atë përherë kemi thënë se ajo është diçka e dënuar jo vetëm me ligj, është dënuar edhe me protokoll. Ne bisedojmë se në kohë pandemie, më thonë nuk mundet që njeriu të hije edhe në mënyrë pa mos umbrojtur me masa anti-Covid, edhe ato janë të rizikuar që mundin të infektojnë edhe tjerë. Edhe Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka deklaruar se nuk ka informacion për diçka të tillë. Përndryshe prej 14 viktimave nga tragjedia në qendrën modulare në Tetov, 2 nuk ishin pacient, por familjar për të cilët u raportua se kujdeseshin për të afërmit. Nga ana tjetër, një prej të lënduarve nga zjarri u shpëtua nga bashkëshortja e cila ndodhej aty për të përkujdesur, ndërsa në momentin e zjarrit e nxorrin nga dritarja.